në dhe këtë dorat Universitetit Prishtinës, e cilë është profesor lider i arsivit të artë preva principale, sepse në vete ka fakultete, si për fakultete jo, që konsiderojmë jemi matë mirë në vend, por jo për këtë se ne profesor jemi matë mirë, por sepse kemi student matë mirë. Ne më ledhim ajkën e Kosovës dhe të vitë mitë matë mirë Kosovës. Ne përmundohemi, tani edhe në këtë teknologi që me të evëru jo, ti bën ti përgatisje me dije e cila i bën ta më kompetitiv të ata. Mirë se ti vjen. Dhe të shava të shava po shkojnë mirë, kjo është në vetë një ndim që të kemi, si që thamë sot në përgjani. Besoj që do kemi dhe gjera tjera, si do t'i merë një vesh gjatë vitëve dhe muajve në vazhdim. Ne të të supportojmë në vitë që nuk është mjaftueshëm, po aqë sa është nga zemra. Ne jemi shumë të lumtur që Balfin Group përmes Neptun Kosovës ka zgjedhur fakultetin tonë për këtë donacion dhe shpresojmë dhe besojmë se ky bashkëpunim do të jetë edhe në të ardhmen. Nderuam president, fjala është për ju. 42 laptopa, dikush nga ju mund thotë je munduar nga Tirana për 42 laptopa, por nuk është thelbi i 42 laptopave më shumë se sa thelbi asaj që unë dua t'i tregoj ju, fakultetit tuaj, po dhe të gjithë kolegëve të mi biznesmen, që sa më shumë të kemi mundësin të ndihmojmë në edukimin e brezit të ri. Dhe në mund, por në të njëjtën kohë nga Universiteti i Prishtinës është një logo e Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Faleminderit shumë.